Po vazhdojmë tutje me një lajm tjetër. Kemi pasur edhe dje në bombon ekskluzive klipin më të ri të grupit Troja, të cilët u rikthyen me këngën e tyre Demokraci. Mirë po, kolegu ynë Robert Bojaj sot ka bërë edhe një kronik lidhur me këtë klip të ri dhe gjithashtu me njërin nga antarët e grupit Troja. Ona shkoj jeta tuan ku, shumë larg janë andrat që jem tu i pa. Ona ka has keq shara ngosht, e këtë herë fajin kujt me jalan. Ky është refreni këngës më të re Demokraci të rock grupi Troja, e cila është publikuar këto dit. Demokraci, si kurse amaneti klonit dhe mbretresha ko, është vazhdimsi e protestës së këti grupi ka shi fenomeneve negative të shoqërisë kosovare. Në një bised për Radio Televizionin 21, kitarisi Trojes, Florent Bajrami, thotë se kënga është vazhdimsi e projektit The Young Etopians. Është vazhdimsi e krejt këti kësaj lëvizje që e këmë bua na, The Young Etopians. Tu ja Filipe Amanetit, klonit, mbretresha ko, kjo kënga ere demokraci, edhe albumi që ka me pasu. Si pas kitarisit Bajrami, për tekstet e tyre gjenë frymëzim në përditshmërinë kosovare. Se inspirim ki ku t'i kthesh sytë. Inspirim ka gjithë të. Qysh ti dhe sistemi ku gazetarës kruzojnë me kaunë su shka pëndur. E lidhur me pjesën e tekstit ku thuhet, qysh thirret sistemi ku gazetarët nuk guxojnë me kallëzuar çka po ndodh, Florenti thotë se kjo nuk është diçka e re, pasi që gjithnjë ka pasur padrejtësi ndaj fjalës së lirë në Kosovë. Diçka që të ndodh që gjithë. Nuk është që të ndodh pe mas lutës, po është ndodh edhe pe para lutës, kur kemë pas probleme tjera. Dhe më dhonë, gjithmonë ka pas cenzura. Arsyeja është faqes e këtyre të rinjve në këtë formë siç shihen në videoklip, ka një mesazh, thot kitaristi Bajrami. Rinia këtu të ne është vetëm rini që është jetu në geto. Edhe pse kem slogane gjithë ka ne jem pjesë e Evropës, po nuk ka ndodhë kështu. Në përket ambasadat i ki rënët e njerëzve të pritë për viza. Tekstin dhe muzike në këngës Demokraci e kanë shkruar dhe punuar antarët e grupit Troja. Kjo këngë i paraprin albumit të këtij grupi, i cili pritet të editohet së shpejti.